Hay takzayn, bismillah. Kjo vepër do të mbetet për gjatë kohë dhe në emër të gjithë shtyrë banorëve, në emër të qytetarëve të komunës Podijevës, e falenderoj. Sot që ratosh 22 familje, është kogja një ngarkesë e madhe dhe kjo është bo fal angazhimit të Rysnaqit, shoqatës dhe të gjithë bashkëpunëtorëve. Në fillim nisi si dëshirë edhe kryetarit, edhe Jona, pastaj na bashkangjit pronarët e tokës, Bajrami, Emerald, vëllezërit e vet me zemër të madhe. Dhe nuk mund të ndahet kush ka merit më shumë, kush ka merit më pak, po dalim këj konkluzion që lumësi ai që e kupton. Kur shqiptarët bashkohen bashk, bëjnë mrekullit e 22 shpijeve që do t'i shijojnë njerëzit që kanë nevoj. Zoti u begatov gjithë. Ne falenderojmë për Elvisin, i cili asnjëherë nuk heziton që të investoj në Kosovë dhe t'i gjinët pranë familjeve me nevoj. Zoti ju begatoft, takzoni, Zoti ju rujt. Takzoni, vetrinim në shëndetëve me lumëturi. Faci hajrin. Minderum, takzoni, e ta jetoni, edhe kytë gëzoj sa më shumë bashkë me ju. Zoti ju rujt. Vërime, faci për hajrin. Shalat mira, gjithë shqiptarë, shalat gjithë mund. Amin, amin. Ta gëzosh, vla, begati e mirësi i paci. Amin i shalat. Ta gëzoni. Tjetoni të lumtur, në harmoni me njëri tjetrin, edhe fëmijët të gëzofshin veçantë.